لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Allah në falenderoj për ti falë dhe ndim kërkoj, dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt më të drejt përveç Allahut, dhe se Muhamedi është rob dhe dërguar i tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Me lenin Allahut, për temën për të cilën do të flas, është një temë për të cilën besoj se besimtari duhet që të ndalet pak të mediton, të përsjell këto fjalë për të cilat do të flasim sot. Me lenin Allahut, me qëllim që diçka të përfitojmë nga feja Allahut Azza wa Jall, edhe kjo të jetë një nxitje, një stimulim për ne që ta veprojmë atë të cilën ne e mësojmë. Pra tema për të cilën do të flas me lenin Allahut është pse nuk e veprojmë atë që e mësojmë. Ne gjithë e dimi se prezantojmë në për dersa, prezantojmë në për ligjërata, prezantojmë në për hutbe, prezantojmë në për seminare, prezantojnë në për konferencat ndryshme të cilat ndërlidhen me çështjet fetare. Mirë po është problemi edhe pyetja se sa lën ndikim prezenca jonë në gjitha ato të cilat i cekëm më herët. Kjo është pyetje e cila neve na brengos, edhe e cila duhet që t'ia parashtron besimtari vetvetes së tij. Për këtë arsye ne pretendojmë se e dojmë Kur'anin edhe e dojmë Sunnetin. Pretendojmë se ne e pasojmë sunetin e pejgamberit Allahut. Mirë po, ajo me neve çka ndodh është diçka tjetër. Problemi është se ne krejt atë çka e mësojmë, thjesht na mbetet vetëm se si informat edhe nuk del në vepër asesi. Kjo do thotë se ajo e cila mësohet mbetet në mendje, mirë po nuk depërton në zemër. Se nëse depërton në zemër, ajo do të dalë pastaj edhe në gjymtyra. E kur nuk del në gjymtyr, kjo do të thotë se ka defekt. Edhe jo që mbetet që të kthesh, të meditosh me vetën, ndalesh sado pak, edhe ta shikosh problemin se ku e ke. Ku është problemi jot? Ti prezanton ders, prezanton ligjërat, shkon mëson Kur'an, dëgjon Kur'an, dëgjon ajete të cilat nëse i zbritnin maleve, ato do të përuleshin edhe do të coptoheshin nga frika e Allahut. Kurse neve sa ajete na lexohen, kur zemrat e tona nuk preken. Paramendon e maleve, sa janë të forta. Nëse do i zbritnin maleve, malet do të përuleshin edhe do të coptoheshin nga frika e Allahut. Kurse neve na lexohen ajete, zemrat e tona nuk preken pak, mos flasmi që ato të përulen ose të coptohen zemrat e tona. E pa atëherë ku mbetet gjithaj informacion? Pse ne sot jemi të mangët për sa i përket detyrimeve, e mos flasmi për gjëra të cilat janë vullnetare, sepse ne ato i neglizhojmë. Ku qëndron problemi? Ku është defekti? Kjo është ajo e cila neve po na mbrengon sot. Edhe kjo është ajo e cila ne sot po shohim vepra, për këtë arsye sot ne nuk kemi punë. Fjalë shumë, mirë po vepra pak. Me numër shumë, mirë po me punë pak. Ne jemi nevojtar për kualitet, jo për kvantitet. Sepse numër ka mundësi me qenë shumë, mirë po nëse nuk ka kualitet kot, mundër me qenë pak. Nëse ka kualitet, do të ketë bereqet. Kem min fiatin qalilatin ghalabet ala fiatin kathiratin bi idhnillah. Sa grupet vogla i kanë mund grupet e mëdha me lenin Allahut. Pse? Sepse kanë qenë sinqert, apo? Edhe atë që e kanë thonë e kanë vepru. Nuk ka shumë pyetje me qenë dietar i madh, me pas shumë dituri. Mpyqja është pak, mirë po me nxjerr vepra. Kjo është. Nëse e bën një gjë të tillë, Allahu xhel ka për me dhon bereqet. Sahabët radhiyallahu anhum gjithmonë kur mësonin diçka e mësonin që të marrin ta zbatojnë. Kjo ka qenë motoja e tyre. Kështu i ka mësuar pejgamberi Allahu xhel. Çdo gjë të cilën ai e dëgjon, e zbaton. Edhe Kur'ani ka zbrit për ta zbatuar, jo për ta marrë në paragrafte me qëllim që të rrinë ashtu si dekor edhe të mbulohet me plumur. Jo, asesi. Sahabët radhiyallahu anhum kur e kuptuan këtë mesazh nga ana e Allahut dhe nga ana e pejgamberit Allahut, ata pejgamberin e Allahut e pyesnin vazhdimisht me qëllim që të marrin mësojnë diçka dhe ta nxjerrin atë në vepra. Çeket për Ebu Bekrin që e pyeti pejgamberin e Allahut, i tha ja Rasulullah, mësoma një lutje me të cilën do t'i lutem unë Allahut namaz. Sipas një transmetimit, mësoma një lutje me të cilën unë do t'i lutem Allahut në namaz edhe në shtëpi.
Pra pejgamberi Allah çfarë kërkoi? Në fakt Ebu Bekri për pejgamberit Allah ta mësoj diçka, edhe pastaj të marrë ta zbatoj me një herë. Jo të marrë ta mësoj edhe thotë se unë e di, edhe pastaj unë dal të debatoj me dikën. Jo. Ja ata nuk ka qenë problem polemika debat. Ja se si. Ata kanë mësu, kanë kërku tepër edhe më tepër me një qëllim, vetëm të marrin të punojnë edhe më shumë t'i afrojnë Allahut të Gjallë. Kjo ka qenë synimi i tyre. Edhe ti nëse e bën një gjë të tillë, dije se Allahu do të çopë bereqet. Dije se Allahu ka për me t'i ngrit gradat, për ndryshe, nëse merr informacione thjesht, vetëm se me thonë se unë e di diçka, për me debatu ose me polemizu atëherë di se nuk e për bos bereqet. Çeket për Ebu Berze se e pyeti pejgamberin Allahut, ja Rasulullah, tha ndoshta tha ka mundësi tha ti me vdekja Rasulullah edhe mos takoj. Tha mëson tha diçka, tha me të cilën do të më bëj mua dobi. Çeket për Abdullah ibn Mesud i thonte ja i thonte pejgamberi Allahut azhujal, i thonte cila vepër është më e përafërt e cila më çon në xhenet. Kurse i tha Ebu Dherr i tha ja Rasulullah, i tha cila vepër është më e mirë? I tha pejgamberi Allahut, tha ti besosh Allahut edhe të luftosh në rrugën e Allahut. I tha pastaj ja Rasulullah, tha pastaj të marrish ta lirosh një rob i cili është i shtrenjtë edhe me pozitë te pronari i vet. Pastaj tha ja Rasulullah, kështu me radhë vazhdon hadithi. Domethënë qëllimi i tyre krejt ka qenë çka? Të mësojnë edhe plus asaj të marrin, domethënë ta zbatojnë. Çeka domethënë se një njeri erdhi tek pejgamberi Allahut, i tha ja Rasulullah, mëson diçka. Tregon diçka, çka mban mua dobi. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i tha kul Allahumma kfirli, thuaj o Zot më fal. Allahumma irhamni, o Zot më mëshiro. Allahumma afini, Allahumma rzuqni, o Zot më jep shëndet, edhe o Zot më furnizo. Edhe pejgamberi Allahut i bashkoi katër gishtat, i tha kështu, tha nëse i bashkon ta këto, tha e ki bashku ta dunjon edhe ahiretin. Do të thotë se kur e lut Allahun azza wa jalla edhe i thua o Zot, më fal dhe më mëshiro, kjo do të thotë për ahiret. O Zot, më jep shëndet edhe më jep furnizim për ku për dunjo. Pra qëllimi i tij ishte diçka të mësoje me të cilën do t'i lutet Allahu azza wa jalla. Aisha radhiyallahu anha kur e pyeti pejgamberin Allah për natën e Kadrit, i tha ja Rasulullah, mëson diçka me çka do t'i lutem Allahut natën e Kadrit. Edhe dini hadithin ku i tha pejgamberi Allahut, i tha thuaj Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Po ashtu çeka se Ebu Berze i tha pejgamberit Allahut, i tha ja Rasulullah, mëson diçka e cila do të më dërgojë në xhenet. Mëson diçka. I tha pejgamberi Allahut, tha kur teci sa na për rrugë, tha merret ta largoj nga një pengesë. Po ashtu çeka se ka shku një njeri edhe i ka thonë pejgamberit Allahut, i ka thonë ja Rasulullah, ne jemi thot një popull i cili ke marrë prej shkretirës. I thot mësona diçka neve me të cilën do të na bëjë dobi tek Allahu subhanahu. Mësona diçka. I thot pejgamberi Allahut, i thot mos anashkalo asnjë të mirë, pavarësisht se sa është e madhe ajo. Por çdo herë kur ke mundësi me bë mirë, thot bën mirë. Po ashtu çeket i njëjti njeri e ka pyet pejgamberin Allahut, i ka thonë ja Rasulullah, më porosit diçka, mëson diçka. I ka thonë mos e shaj askënd. Mos e shaj thot askënd. Mos e shaj thot askënd. Edhe thot ky sahabi, thot se prej atë dite thot nuk e kam shaj thot askënd, nuk e kam ofenduar. Madje thot edhe devën apo delën time, nuk e kam ofenduar. Domethënë, thjesht e ka marr, e ka zbatu, jo një ditë, 2, 3, tan jetën e tij. Thot prej atë dite kur e kam dëgju këtë hadith pejgamberit Allahut, thot nuk e kam shoh thot askënd. Kjo do të thot që ta marrësh diçka edhe pastaj ta zbatosh atë gjë. Thot Abdullah ibn Abbasi se erdhi një njeri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i tha ja Rasulullah, tha jam tha njeri plak, tha nuk kam fuqi, tha që të bëj namaz natë, Ramazan, tha tregom tha cila net prej netve tha është që ta adhuroj Allahun edhe ta zon natën e Kadrit, domethënë qellohet përputhet nata e Kadrit. I thot pejgamberi Allahut, tha merr tha natën e 27. Po ashtu çeka për Abdullah ibn Amr ibn al-As, thot se shkova tek pejgamberi Allahut subhanallahu. Edhe i thash ja Rasulullah, i thash urdhëron me agjërim. I thot pejgamberi Allahut, agjëro një ditë, edhe do ta kesh shpërblimin plus do ta marrësh shpërblimin edhe 9 ditëve tjera. I thot ja Rasulullah, unë kam fuqi edhe më tepër. I thot pejgamberi Allahut, i thot atëherë agjëroj 2 ditë, edhe ke për me marrë dhe shpërblimin e 8 ditëve tjera. I thot ja Rasulullah, i thot kam fuqi ende. Thot atëherë agjëroj 3 ditë. Edhe thot do ta marrë shpërblimin e 7 ditëve tjera deri në fund, derisa i thot pejgamberi Allahut. I thot se agjërimi më i mirë, thot është agjërimi i Davudit. Një ditë agjëronte, një ditë hante. Domethënë agjërimi më i mirë. Kjo do të thotë që nuk ka agjërim më të mirë. Edhe pse ti ke mundësi me agjëru për çdo ditë, mirë po kjo do të jetë lodhje. Dhe kjo i ndodh më vonë Abdullah ibn Amr ibn al-As. Se kur u plak, kur filloi që të dobësohet,
atëherë e pa se sa vështirë që është. Mirë po, atëherë thot, ja pa ta pasdhon besën pejgamberit Allahut se unë do të vazhdoj kështu, apo? Edhe nuk e theu besën ose fjalën që i tha pejgamberit Allahut azhjel, por e vazhdoi agjërimin e tij. Mirë po, sidoqoftë, kjo na ban me dije se ata kanë qenë gati çdo gjë të sakrifikojnë vetëm domethënë që të marrin edhe ta zbatojnë atë të cilën e mësojnë. Kjo do të thotë se feja mirët me qëllim që të zbatohet. E qëllimi i zbatimit është që ti t'i afrohesh më tepër Allahut. Nëse ti merr informata, nuk e zbaton, edhe nuk ta shton imanin, nuk i afrohesh Allahut, kjo do të thotë se ti ke defekt. Kjo është problem. Nëse dituria nuk ta shton devotshmërinë, është problem, është defekt. Nëse dituria nuk nxirren vepra, është problem. Edhe iblisi është i mençur. Më i mençur se plot prej ne, më i mençur se gjithë. Mirë po në xhenem, pse? Sepse nuk e zbatoi urdhën e Allahut azhjel. Nuk e zbatoi urdhën e Allahut azhjel. Do thotë që mësohet që të zbatohet. Mirë po problemi jonë është se ne atë që e mësojmë nuk e veprojmë. Ku qëndron problemi? Ku është defekti? Unë me lejnë Allah do të cekit disa nga shkaqet, të cilat janë sebeb, të cilat janë shkak që na bëjnë neve që mos ta zbatojmë atë të cilat ne e mësojmë. Edhe në fund do ta cekim me lejnë Allahut edhe ilaçin i cili do të ndikon pozitivisht në atë që të na binde edhe të mësojmë se si duhet që ta veprojmë atë që ne e mësojmë. Fillimisht prej shkaqeve, shkacekët, se shka e pengon njeriun që ta vepron atë që ne mëson, është mos njohja e shpërblimit. Domethënë se thjesht ti e mëson, e ke marrë një informat mirë, por nuk e di shpërblimin. Në Kur'an dhe në Sunet janë cekën, zakonisht kur ka ardhur diçka, është cekë edhe shpërblimi. Pse? Me qëllim që të nxiset që ta veprosh atë vepër. Sikurse një tashmetar shef i firmës më thoni kini mi frank më tepër, nëse punon, ose domethënë prej punëtorit ban shef. Gëzohesh me gjithë qef, me nxi pritë, më thon punon ndoshta 10 orë më tepër për më bë shef, apo mirë po Allah subhanahu kur thot e jani afronu, ja ushtoj edhe më tepër, ne më shumë largohemi. Do të thonë që kemi defekta, kupton? Po sidoqoftë, besimtari duhet që ta kupton se në Kur'anin dhe në Sunet kanë ardhur shpërblimet me qëllim, janë cek shpërblimet me qëllim që besimtari të mëson se duhet që të garon në vepra të mira. Apo e bora nga jo shembull, ne dimi gjithë se në Kur'an sa shkronja janë. Jo, shkronja. Shkronja në Kur'an, harfe, shkronja. Jo. Unë nuk po foli para vetorën. Unë po foli në Kur'an. Sa shkronja janë krejt në Kur'an, komplet Kur'ani. A? Se në miliona, 300.000. 300.000. Do më thonë herë 10. Herë 10 so pojnë? 3 milion se hope. 3 milion se hope nëse e merë e lezon Kur'anin. 3 milion se hope, o dhasni. 3 milion se hope. 3 milion, do thot kjo se ti se hapët e tua kur dhe për pja baj hatë me dikujna, a ja vlen mja dhonë, për të ashtë nuk i shkojnë, po si do të qoftë miskini mjerë, se me di se 3 milion se hapë i merë ditën e kiametit për para vetë, a di sa të duen. Kjo shka të banë, kjo të nëzit, do më thonë që ti me lezu Kur'anin, apo me mësu, fillimish me mësu, se ne kemë problem me mësu, allo shkrojnë që në të mësuën. Me marrë me mësu Kur'anin edhe me zbatu, do më thonë me marrë me lezu me bëhat me vazhdimisht 3 milion se vape, kurse Allah plus asaj edhe i shton, do më thonë edhe ma tepër, ne edhimi, do më thonë këtë gjë. A njeri cili e falë namazin e sabot dhe namazin e jacis me gjemat, ashtë rikur se me pas falë, do më thonë gjithë natën, apo? E para, e dyta, nga jo do më thonë se ka nërë plot prej aditeve shkaceke janë vogla, në vepra mirë pa falën shumë gjunaj. Shembull, prej asaj shkaceket prej Uthmanit kur e mor avdesin, edhe e mor me përpikshmëri edhe tha, se ka thonë pejgamberi Allahut, se kush e merr një avdes sikur se, do të thonë, ky avdes, qëllimi është avdes do të thonë me përpikshmëri. Pastaj merr edhe i fal 2 rekate. Edhe në to thotë nuk vlet asgjë, do të thonë me përulje plot, thotë vetëm se Allahu atij ja ka fal gjunat. Do thotë, tash me shkuti me mor avdes. Me marrë avdes mirë. Edhe me arë me falë 2 rekate. Mirë, me përulje. Thot Allahu ka për mja falë gjunat që i ka po mërët. Shka po do më shumë? Kja nuk nëzita, nuk stimulon? Pra dushim se nëzit stimulon, apo? Plus asoj, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Thot kur imami thot amin. Edhe ju thoni amin. Amini ju përputhet me aminin e melekve, thot se do të falen gjunat të cilat i keni po mërët. Thot pejgamberi Allah plus asoj me një hadith tjetër. Thot nëse ndonjëri prej jush thot amin, edhe thojnë melek thot, në atë moment thot amin, do të thonë përputhet amini ju me aminin e melekve, do të falen gjunahet të cilat do të thonë i keni bën më herët.
vepra të vogla, nuk janë të mëdha. Ne mendojmë se për më fal gjunat duhet patjetër me bë diçka shumë tepër, ku di më shka. Edhe ne tu vrapu pas veprave madhështore kemi anashkalu veprat e vogla, po? Sepse për neve janë shumë të vogla. E pasi për neve janë shumë të vogla, ne as nuk kemi pas mundësi t'i veprojmë ato të voglat, plus asaj nuk kemi arritur t'i bëjmë ato të mëdha. Sepse për më vepra të mëdha duhet të bëjmë fillimisht ato të voglat. Domethënë duhet të bëjmë fillimisht kjo si shkolla njëjtë. Fillimisht shkon domethënë fushinore, pastaj vazhdon apo mirë po jo domethënë me shku se më njerë nuk shon fakultet. Do thotë se vazhdimisht punon, nuk janë anashkalon veprat e vogla duke i synu veprat e mëdha. Kështu synon, kështu punon. Përndryshe domethënë mbetesh askundi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot nëse ndonjëri për jush kur hap buk, edhe thot elhamdulillah alladhi at'amani. Thot falënderimi Allahut i takon i cili më ushqiu. Edhe plus asaj tha më furnizoi. Pa mundin tim, pa fuqinë time, thot Allah subhanahu do t'ia falë gjunat atij. Domethënë se ti kur hap buk, edhe thuaj kët luçe, Allah subhanahu do t'i falë. Sa do t'i falë gjunat? Çfarë hajmë na buk ditë? Ka 5 gjashet. Ka 5 gjashet që. Do më thonë, që çdo herë kur thuaj këtë dua, Allah subhanahu me lehen e tij, Allah subhanahu do më thonë, do t'i falë gjunat e tua. Sidoqoftë, ka ardhur një hadith ku çeka se ka qenë Abdullah ibn Umeri me një mezhlis, edhe thot Amr ibn Sa'd ibn Abi Waqqas thot se ishim duke ul me Abdullah ibn Umerin, edhe erdhi njëri prej sahabëve. Edhe i tha, ja Abdullah ibn Umar, a e di tha çfarë kam dëgjuar tha prej Ebu Hurajrës. Dëgjoni tash, thot e kam dëgjuar thot një hadith. Thot sa njeri i cili thot e merr vallon e tij musliman të vdekur. Edhe thot e përçet thot xhenazën e tij deri në xhami. I afon namazin. Pastaj thot e përçet thot derisa shkoi tek varrezat. Edhe thot, domethën e fuqin domethën varr, prezanton. Thot do t'i ketë thot 2 kirate. Një kirat thot sa mal Jehudit. Edhe i thot Abdullah ibn Umeri i thot shko pyeti Aishën, a është e vërtet kjo? Edhe shkon e pyet Aishën, edhe kur e pyet Aishën i thot po. Thot se hadithi thot është i vërtet se pejgamberi Allahu ka thonë se ai i cili shkon edhe ja fal vallahu te ti musliman xhenazën, pastaj shkon e përcjell xhenazën e tij deri tek varrezat, thot ai do t'i marrë thot shpërblime sa 2 kirate. Kurse kur vjen nisat Abdullah ibn Umeri del jashtë dhe e pret. Edhe merr me vete dozall dorë rër, edhe kur vjen i tregon edhe i thot se hadithi ishte i vërtet, e merr dhëun edhe e hedh për tokë, thot na sa shpërblime thot na pas kanë ikë thot neve. Ash mërzit Abdullah ibn Umeri për shpërblimet që pas kanë ikë. Me një transmetim tjetër cekët se Abdullah ibn Umeri e falte namazin mirë po nuk shkonte me përcjell xhenazën. Kur e kupton hadithin, pastaj thot mirë për ne se sa shpërblime na pas kanë ikë. Pro qëllimi i tyre ka qenë çka? Që sa më tepër domethënë të marrin shpërblime. Hadithin e ka dëgjuar edhe ka zbatu. Ne sot dëgjojmë, sot plot informacione sa të dush lexojmë, mirë po ku është zbatimi? Ku? Askundi. Polemika sa të dush, debate sa të dush, mashallah. Këtë ulema. Mirë po kur është pyetje zbatimi askundi. Kjo është shkaku i parë. Sebepi i dytë është largimi nga veprat nafile apo vullnetare, edhe mangësimi për sa i përket detyrimeve. Ka për njerëzve të cilët e merren vetëm se me detyrime, me farze. I anashkalojnë domethënë nafilet, sepse thonë se nafilet janë gjëra të cilat nuk do ndëshkojmë, është e vërtetë. Se për nafilet nuk ke domethënë gjuna. Nëse e bën, ke shpërblim. Nëse nuk e bën, domethënë nuk ke ndëshkim. Mirë po kjo nuk do thotë se ti tash më marr vetëm se me detyrime më anashkalu domethënë nafilet edhe me atë çka mbetet atëre. Kurse ne dimi gjithë se nafilet janë buroj, apo? A janë buroj e farzit? Nëse i le nafilet, një ditë për ditëve ke për melonën edhe farzin. Ka prej vllaznive kur fillojnë më falën fillimisht ose kur fillojnë domethënë të kapen për fe, më tepër nuk lojnë gjë pa mos e praktiku. Çdo sunet, mirë po më vonë pas një periudhe kur fillon domethënë të je veçan çejf, domethënë se ka arrit diçka të bëj, atëherë çka bën? Atëherë fillon mi ndryshu fetfat. Thot ka gjëra që janë më primare. Domethënë jep përparësi, domethënë që është e vërtetë. Mirë po kjo nuk do të thotë domethënë që ti milon farz. Milon domethënë gjërat vullnet sunetit, sepse nëse e le sunetin nesër ke për melon farzin. Të rrezikohet farzi jot. Çekët për Ebu Hurajrën se i tha e pa kur e lexoj një natë për një dhe njaci e lexoj
idha sema unë shakat edhe ronë sejde. Dhe i tha Burafi, i tha pse rove sejde? Tha jam farë, tha pas pejgamberit Allah të zgjel. Tha edhe kur jam farë, tha kam ronë sejde. Tha ro pejgamberi Allah, tha dhune, tha ro është sejde. Tha atëherë, tha me këtë do me thonë, tha unë e desha ta pasoj sunetin e pejgamberit Allah, edhe kështu tha do të mbes deri sa ta takoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shkaku tjetër është ambienti i keq ku jeton njeriu, ambienti i lik. Do thot, nëse rrethi ku jeton ti është rreth i lik, është rreth do më thonë me mëkate, është rreth ku nuk ka njerëzit të cilët kanë ambicie, nuk ke shembull, s'ke kanë për e morë shembull, për keq po, mirë për mirë jo. Kjo është defekti i cili do më thonë ty të pengon që të bëhesh ai i cili do të garon veprat mira, sepse nuk ke njeri i cili është shembulltyr për ty. Kur ke shembull, kur ke garush, garon me te. Kur nuk e ke askend është problem, bash sikur se ata. Kjo është problemi, një ndër problemet, faktor, unë e thom, kryesor, ku vllaznit kanë ra, do më thonë në te, sepse nuk e intereson fare, se me kanë rre. Thot unë e kam pos shok të kone ignorancës, e kam shok pune, aja është ignorant, nuk flet për fe asnjëherë kur. Madje i ban davet në të vetën. Edhe ky rrimet e. Ambienti ku jeton, vendi, rrethi, xhamien e ka me kilometra. Ka mundësi me shku me jetu, po thot hoxha ma lirë. 100 frank ma lirë. Për 100 frank të hupin namazet me xhamat. Për 100 frank të hupin derset. Për 100 frank të hupin vllaznit. Nuk ja vlen. Për arsye se ambienti ndikon shumë tepër. Ne dimi gjithë se shoqëria çfarë do thot, apo e njëjta është domethënë për sa i përket ambientit. Nëse ambienti është i keq, largohu, dil me njerë. Largohu për aty, nëse dëshiron me rujt fen, nëse dëshiron me pas shoqëri, nëse dëshiron që të kesh iman, edhe të kesh shembulltyr, largohu për aty. Shko me një vend tjetër ku ka njerëzit hajri, njerëzit mirë. Ne dimi gjithë rastin atij i cili i mbyti apo i vrau 100 veta. Çfarë këshilloi hoxha, dietarja asaj kohe? I tha ku jeton? Tha jetoj thon filan vendin. Tha vendit ku jeton ti thash i njohur për mëkate, për gjunoje. Tha largo tha prej aty, tha shko tha nishu tha në vendin i cili është i njohur për njerëzit mirë, edhe ambienti rrethi është i mirë. Kështu tha do të ndikohesh për mirë. Edhe e mor këshillën më një herë, se e kuptoi se shoqëria e tij është e keqe, ambienti ku jeton është i keq. Edhe e mori edhe unis apo dhe rrugës vdiq apo. Edhe kjo ishte sebeb që ku të futet në xhenetin e Allahut. Edhe pse kishte pas mbyt 100 veta. Ka qenë i sinqert, ka dashur ta zbatonat me njërë, edhe e ka kuptuar realitetin. Ne sot flasim mirë, po nuk e kuptojnë realitetin, sepse shtëpitë tona zakonisht kur kemi mundësi mi ndërtu para xhamive, ose nëse nuk ke, ose rrethi jot është domethënë rrethi mëkatarëve, ka mundësi, ka opsion me ndërtu xhamin, ndërton, le të ndërtohet, bano ti iniciator, se kjo është për ty, për fëmijët e tu. Kjo vlen. Ajo mbetet, nëse e ke xhamin afër mëson, shkon falesh, nëse jo, çka kemi bë? Shkon jeta gjithmonë të fal në shtëpi. Po i moni bje, rrethi jo të rri me njerëzit të cilët nuk janë të edukuar fetarisht, tepër më dobësuan. Shikon e rastin që na jep neve Allah subhanahu, rastin e Belkisës. Rast domethën ku thot Allah subhanahu për ta, thot wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah inna kanat min qawmin kafirin. Thot se at Belkisën thot e kishte penguar nga Islami. Thot ajo që adhuronte në vend të Allahut, sepse ajo ishte nga populli mohues. Do thot se ka qenë me njepret, e menço, mbretëresh. Mirë po problemi ka qenë se rrethi i saj kanë qenë mohues. Apo, jo besimtar. Thot kjo e pengoi që ta pranon Islamin. Mirë po, takimi i saj me Sulejmanin, pastaj e bëri që ta pranon Islamin, apo. Kjo do thot se ndikon edhe atë ndikon shumë. Allah azza kur ja tërhoqi vërejtjen pejgamberit Allahut azza i tha wasbir. Tha wasbir nafsaka ma alladhina yad'una bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Thot wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya. Thot o Muhammed, thot qëndro thot ti, thot me ata që i luten Zotit të tyre, çdo mëngjes edhe çdo mbrëmje. Thot edhe mos i shman thot sytë e tu nga ata. Edhe thot mos i drejton në drejtim të atyre të cilët e dojnë dunjon. Pejgamberi Allahut e këshilloi, apo në fakt Allah e këshilloi pejgamberin Allahut azza. Edhe thot Allah azza wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu. Thot edhe mos shko me ata, të cilët ne u kemi shkujdesur atyre zemrat nga përmendja jon, edhe pasojnë epshin e tyre. Mos shko me ta, mos rri me ta. Por rri me ata të cilat i kanë drejtuar syt ka Allah azza, edhe pse janë fukara.
edhe pse janë fukara, edhe pse janë tjerë, mirë po janë musliman. Mos u krenon me ata të cilët rrinë vallai pas kanë pozit po, mirë po janë jo besimtar, pozit po, mirë po mëkatar. Çfarë vlen pozita? Ndikon negativisht përkundrazi. Apo ne kështu mësojmë, kështu edukojmë nga Allahu xhel. Mirë po problemi se ne nuk e zbatojmë. Ne i zgjedhmë shoqëritë. Kur e shohim se është një mirë ma fukara, mirë po është musliman i devotshëm. Nuk rrimi me ta. Pse thotë se nuk na përshtatet të shoqëria me ta? Pse nuk përshtatet? Shakiti që ai nuk ka. Rrimi tash musliman, përshtatet dini, përshtatet feja, përshtatet muhabeti, sepse nuk ban muhabet për dunjë, nuk ban muhabet për filma, nuk ban muhabet për futboll. Ai ban muhabet diçka tjetër. Mëson për fe. Kjo është domethënë problemi, dhe është problemi i madh. Ne dimi gjithë rëndësinë e të parëve tanë të cilët janë kujdis gjithmonë që shoqërinë ta kenë të hajrit, shoqërinë ta kenë të mirë, madje e kanë lutë Allahun azza wa xal, që Allah azza wa xal t'u mundsojë atyre që të kenë domethënë shoqëri të mirë. Po ashtu sebeb tjetër është puna në ambiente të cilat janë haram, ambiente të ndaluara, ambiente ku mbizotron ose ku mbizotnon harami. Punon, puna jote haram. Punon, ambiente është haram. Ndikon imanin tanë, apo? Ndikon, pastaj ndikon vepra. Mirë po, arsyetimi, çfarë arsyetimi është? O gjë krizë ekonomike. S'ka mundësi me lënë punën. Pa që të rduhet me punu ati. Faktura, çeki, ku e di unë shka. Problem. Problemi jatë mirë. Mirë po ma vonë imani. Kur të bish, ku shkon? Pastaj vjen o gjë probleme. Probleme sa du, shatë bajta shkune. E këshillon lej punën, haram, i të punu me haram, jo, thot. Thot se s'ka, thot, pa që të duhet të përndryshe, thot, problem. Kurse Allah zë gjellë garanton, thot, u me një të killahe je gjallehu makhreqe. Thot, kush e ka frikë Allah të zë gjellë, Allah ja hap dyert, apo, u e rëzuku min hajtu lajtë të edhe i qonë rësk, prej ku nuk ja merë mendja. Mirë po, ku është problemi? Problemi është se ne kemi problem, një qëtër problem. Ne bindja jonë është e dopt. A e dini, ne se bindja ne kemi dopt përsa i përket xhenetit dhe xhenemit. Ne që ditimi se Ebu Bekri e ka dhënë pasurin krejt. Ne që ditimi se Omeri e ka dhënë gjysmën e pasurisë. A e dini pse? Se nuk ka mundësi me paramenduhet. Paramenduhet ti tash me shumë kontën tënde me marr parë që i ki krejt, edhe mi dhon për Allah, me shku mi thon çek krejt për Allah, meri. A e paramendon veten? Kur i tregojmë këto raste, ne më na dukën si me qenë njerëzit nuk janë dunjos. Kanë ardhur domethënë prej Marsi, si janë prej toke. E ata kanë qenë domethënë njerëz sikur se ne. Mirë po është problemi te bindja, sa ata ja kanë pas frikën Allahut shumë nga zjarmi i xhenemit edhe e kanë dëshiruar shumë xhenetin. Kurse ne pretendojmë se do në xhenetin, edhe ja kemi frikë xhenemit, mirë po nuk është e vërtetë, sepse bindja jona është e dobët, sepse ne ma të voglën, luqën, nuk e bëjmë rrallë, nuk e lusmi Allahun që të na japë xhenetin atë të na mbrojë nga xhenemi. Rrallë, mos flasim me dhon pasurinë, të cilën ne dojmë shumë. Mirë po kur ja vlim për me dhon atë pasuri? A e dini kur? Kur e do diken më shumë se sa pasurinë, kanë e do. E do Allahun azza wa xal. Kur e do Allahun më shumë për një dashur, e jep për një më dashur. Në këtë rast është pasurinë të cilën e do ti. E jep për më dashurin tan kan Allahun, atëherë ja vlen. Mirë pa shpërimi se ne do të thotë se ne nuk e dojmë Allahun atë shumë sa pretendojmë. Për këtë arsye dhe ne urdhat e Allahut nuk i zbatojmë. Kjo është problemi. Kjo është defekti. Bindja e dobët. Po ashtu sebeb tjetër është defekti në realizim, në zbatim. Do më thonë se ne edhe kur punojmë kemi defekte. Fillimisht ne kur fillojmë që ta kapim islamin më mirë, mirëme me gjërat moja, apo me gjëra madhështore të se nuk kemi mundësi mi mbajt. Njeri duhet me atë ditë kuvetin fuqin vetës, me di se sa ka mundësi me mbajt. Unë e kam mundësi me mbajt 50 kg, ma tepër nuk muj. Sepse s'muj, s'kam fuqi, atë shkam. Do kush ka mundësi 100 kg, nuk është problem. Mirë po ka për njerëzve të se të kapën për fe, fillimisht fort. Ti mendon se ky njeri do thot ashtu ka me mbet ta njëtën. Kur është për një periudhë ka ra. Ku qëndron problemi? Problemi se nuk ka pas mundësi ta mbaje fen Allah tash fort. As kap tepër. Për këtë arsye duhet me ditë edhe si me zbatu. Mirë po merr, as sa ke fuqi. Mos e ngarko veten pa të mundësive tua. Çeket për Abdullah ibn Amru radhiyallahu anhu se shkoi apo në fakt i erdhi lajmi pejgamberit Allahut. I erdhi sa Abdullah ibn Amru pa gjëron ditën apo falet natën. Edhe i thot pejgamberi Allahut: "Ja Abdullah, tam ka ardhur lajmi, ta se ti tha pa gjëron ditën edhe tha po falesh natën. S'po flen fare." Tha nuk po ha fare. Tha ja Abdullah, tha di tha se sytë tu tha kanë më të lodh.
trupi jote do të dobësohet. Tha inna aleke të ke për vetën tona, tha ke detyrime. Ke detyrim ndaj teje, ke detyrim ndaj gruajës, ke detyrim ndaj fëmijës. Thot ha edhe agjëro, fli edhe ngritu edhe falu natën. Do thot kret nga pak, apo? Kret nga pak. Mos e ngarko vetën tënde për te mundësive tua, sepse nëse e ngarkon vetën tënde për te mundësive tua, atëherë do të ndodhin defekte. Thot Ibn Haxheri kur e komenton këtë hadith, thot Ibn Haxheri thot se qëllimi është që njeriu mos marrë ta ngarkojë veten e tij për te mundësive, sepse ma vonë do të vinë defektet në realizim, në vepra, në punë. Kjo është problemi. Nëse ti kështu vepron, atëherë ke mundësi me lodh veten. E kur e lodh veten, atëherë padyshim se do të ndodhin probleme. Po ashtu sebeb tjetër është të kënaqurit me pak, edhe modestia e rrënjshme. Njerëzit kanë modesti, mirë pa modestia e rrënjshme. Ai nuk e kupton se është modestia e rrënjshme. Kënaqet, a di si? Thotë nuk jam hoç. Thotë nuk jam hoç, s'ka nevojë marr dersë unë. Thotë s'm po rrimi. Pse? Sepse thotë vesh xhallar. Thotë xhallar, edhe punë thimi, jemi domethënë njerëz. Apo? Thotë nuk jam hoç, nuk jam alim, nuk jam kë, nuk jam thers, nuk jam kë, s'mundem me qëndru. Ai musliman. A e ki synimin në xhenetin e Allahut? A do e mor dituri? Do të thotë se problemi është ambicia. Problemi ku gjendet atë ambicia. Nëse ti e synon xhenetin e Allahut, edhe synon që ta fitosh xhenetin e Allahut, edhe ke synime që ta mësosh fen e Allahut, se dush pa tjetër me mësu fen e Allahut. Ke përmendet me lenin e Allahut prej ora 5 deri ora 12 natës, ke mendet ashtu ult, siç ka ne domethënë parton. Kjo nuk vlen vetëm se për kërkuesit e diturisë. Kjo vlen për gjithë. Mirë pash problemi se ti e kënaq veten me pak. E kënaq veten me pak, je mësu me pak. Kur është një pyetje ahireti pak, vetëm se pak. Kur është një pyetje dunjoja, maksimumi. Synimet janë madhështore, ambiciet janë madhështore, më të mëdha. Du kët. Kur është një pyetje xheneti shumë pak. Kënaqesh me pak. Kjo është modesti e rrënjshme, është mashtimi vetvetes. E nëse mësohesh me pak, ke për me mbet pak. Nëse kërkon shumë, do të fitoj shumë me lenin e Allahut. Mirë po duhesh me pas ambicie për me arrit deri tek ajo. Nëse ambicia jote është ti të garosh për hajrat e fitosh gradat më të larta, ke për me arrit me lenin e Allahut. Mirë po shpërblem fillimisht formoj personalitetin tënd ashtu si duhet. Ashtu si duhet. Edhe kuptoj dinin ashtu si duhet. Po ashtu frika nga akuzat qortimi i njerëzve. Plot prej vllaznive, prej muslimanëve përgjithësi po foli, e njohin, e din, e lexojnë, e kuptojnë fen, me po nuk e praktikojnë. Thot pse? Thot frikë për njerëzve, etiketojnë me emra të ndryshëm. Mjekra nuk e lishon, thot, po më thojnë ekstremist. Në xhami nuk vjen, pse thot se po vjen në xhami për më martu. Përpara problemi ka qenë me shku në xhami i ri. Se thoshin me shku në xhami i ri, po shkon për nuse. E si të martohet, më nuk e shem në xhami kur. Edhe nuk ka në xhami, për këtë arsye nuk ka shku në xhami. Nuk ka shku më fal në xhami. Do thot se ai, qëllimi i tij është të arrijë synimet e njerëzve, po. Ta kënaqë njeriu. Të kënaqërit e njerëzve është synimi i cili nuk arrit kurr. Këta mos e harroni. Të kënaqërit e njerëzve është synimi i cili nuk arrit kurr. Nuk ka mundësi mi kënaq krejt. Asesi kurr. Nëse tenton mi kënaq krejt, kemi dështu. Tento që ta kënaqësh Allahun. Nëse e kënaq Allahun, atëherë e ke arrit gjithçka. Mos mendo se njerëzit nuk do të flasin për ty. Sepse thot Imam Shafia, rahimullah, thot se ai njeri i cili mendon se njerëzit nuk flasin për ta është i çmendur. Nuk e një realitetin e njerëzve. Sepse njerëzit flasin, pavarësisht e ban mirë apo ban keq. Flasin, le të flasin, mirë po kënaqë Zotin tan. Kënaqë Zotin tan, le të flasin njerëzit, çfarë dojnë? Mirë po ti kënaqë Zotin tan, praktikoje fen Allahu azza wa jall. Me atë ke për me kënaq. Kur e kënaq Allahu azza wa jall, padyshim se do të kënaqen edhe njerëzit. Po ashtu sebeb tjetër është lidhja e jon e thellë me hadithe të cilat ndërlidhen me shpresë, duke harru hadithet çka ndërlidhen me ndëshkim. Ne shpesh mëkate bëjmë, Allahu fal. Është vërtet që Allahu fal. Mirë po, Allahu ndëshkon apo? Allahu fal, edhe thot se ka për xhenem plot. Plot. Thot ka për xhenem plot. Është vërtet se ka plot. Ama kush ta garanton ty se ti ke me qenë për banorë të xhenetit? A ka garantuar dukush? Askush. Për këtë arsye pse ve mashtron veten tonë? Pse?
Pse e lidh veten tonë gjithmonë me shpresë, e harron dëshkimin e Allahut azza xhel. Kur Allah azza xhel thot nabi ibadi, thot paralajmëroj thot robërit e mi, anni ana al-ghafur rahim, sepse unë jam mëkatfal, sepse mëshirues, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Dhe mirë po dëshkimi im është i rënd shumë. Mos harro. Ban mëkat. Shpreso, mirë po mos harro se edhe dëshkimi i Allahut është i madh. Për këtë arsye mos u lidh vetëm se me hadithet, të cilat flasin për shpresë, duke e harruar hadithet të cilat flasin për ndëshkimin e Allahut azza xhel. Po ashtu mos apo mungesa e bindjes për kopjen në Islam. Mungesë. Ti ke bindje se Islami është fe vërtet, mirë po mungon bindja e plot. Kur mungon bindja e plot është problem. Sepse nëse kupton realitetin e Islamit, atëherë është mirë çështja. Ke për me fillu me njerë me zbatur. Mirë po është problemi se ti bindjen e ke më do edhe e ban plan. Thuaj hoxha për 5 vjet e kam mo plan, fillim kam e bë kët deri në fund pa arrit deri te sunetet. Mirë, kush garanton ti se kemë jetuar 5 vite? Kush garanton? Askushi. Pse po bën plan ashtu? Me një. Ka urdhëri zbatoj apo me një? Pse? Pse më vonuan? Pse më vonuan? Si ta vonojsh, është problem se nuk arrin. Mos mendoni që në vëllazë, sa është problemi se ne mendojmë se shpesh themi është vëllai udhëzum. Muslimani si musliman është i udhëzum. Mirë po udhëzimi shtohet edhe paksohet. Nëse nuk shtohet imani, nuk shtohet as udhëzimi. Mos harroni këtë. Kjo nuk do të thotë se udhëzimi ka mbet me një vend dhe tash i udhëzuar dhe u kry puna, jo. Problemi është ai shtohet edhe paksohet. Sa më shumë shton imanin, aq më shumë shtohet udhëzimi. Sa më shumë pakson imanin, aq më shumë paksohet udhëzimi. Mbetesh askundi. Pa tjetër duhesh me punun. Pa tjetër duhesh të angazhohesh. Edhe sebepi i fundit është mos ndjenja për vlerësimin e informatave. Sa kam fol, gjysore. Sa informata, plot. Plot, apo? Për para kur është fol një informat, një hadith, ka mendu se ka fituar dunjon, thesarin e dunjos. Nëse sa informata, plot, kur nuk e ngjejmë vlerën e informacioneve të cilat ne kemi marrë. Nuk kemi ndjenjë në shpirt. Kemi marrë shumë, më gëzuan se elhamdulillah kam përfitu, kam mësu shumë, edhe tash do të marrë, do të zbatoj. Jo, ne kemi marrë, mirë pa e kam bet në tru, edhe ashtu ka për me mbet. Ashtu do të mbet, sikur se kompjuter njëjtë, informata plot, mirë po punë, askundi. Është problem, kur nuk ja di kimetin vlerën, Allah zë gjithë ta merët begati. Për këtë arsye tentojmë të shfrytëzuar. Këto ishin shkaqet të cilat janë sebeb që njeriu ta bëjnë apo njeriu do të thotë janë faktor që njeriu mos ta zbaton atë të cilën e mëson. Ku është ilaçi? Ilaçi por është meditimi në gjendjen e selefit. Unë e ceka domethënë se shembulltyra më e mirë është selefi. Edhe njeriu duhet me pas ambicie, duhet me pas shembulltyrë dikën. Shembulltyra më e mirë për ne janë të parë ton. Nuk ka shembulltyrë më të mirë, asesi. Nuk ka shembulltyrë më të mirë. Edhe duhet që gjithmonë ta mësojmë veten që ta lidhmë me të parë ton. Ne, familjarët e ton, fëmijët ton, jo fëmijët e ton mu lidhen me futballera, me artista, me këngëtar, me mendues se këta janë shembulltyra, sepse ata nuk janë shembulltyrë. Ata janë njerëzit më të prishur, më të degeneruar, më shturur, kurse të parë ton kanë qenë me të vërtetë shembulltyra. Apo e mirë, nëse ti e merr mediton gjendjen e të parëve ton, si kanë qenë ata në vepra. Shikoni çfarë thot El-Marwazi për Imam Ahmedin. Thot se Imam Mahmeti thot se nuk kam shkrujt hadith. Nuk kam shkrujt hadith, thot se nuk e kam zbatuat hadith. Imam Mahmeti cekat se musnedi Imam Mahmeti i ka 40.000 hadithe. Kurse shkashti botumi i ka 27.000 hadithe. Paramendoni ti 40.000 hadithe, nuk ka hadith që Imam Mahmeti e ka marrë e ka shkrujt, nuk e ka zbatuar. Thot madje kur u erdhi thot hadithi për çështjen e xhamës. Se pejgamberi Allahut atë njeriu i cili ja bëri në xhamën, pejgamberit Allahut ja dërgoi dinarin apo e pagujti. Thot kur u merr hadithe tha e mora, tha e pagujta, tha dhe une. Edhe se Imam Ahmeti ka qenë fukara. 1 dinar është pak më tepër se 4 gram ari. 4 gram ari sa pare kushton? Sa? 100 franc. Për ta 100 franc kone Imam Ahmeti kanë qenë shumë. A që ka pas për buk. E mbas flasim me marë për i gjohën pëse e ka bon. Mirë po qëllimi ti ka qenë i ka ardha hadithi, e ka zbatu atë që e ka bon pejgamberi Allah të gjenë. Pra një hadith, zbatim, ashtu njëjtë thot edhe Imam Sufjan al-Thauri, thot 30.000 hadithe cekët që i ka ditë për menç. 30.000 hadithe. 30.000 hadithe i ka zbatuën. Thot nuk më ka ardhë hadith. Nuk më ka ardhë hadith, thot të si nuk i kam zbatuën. Mirë po a e dini fryti i asoj të vëshmërije. A e dini se shpesh Sufjan al-Thauri kur ka urinu gjak nga frika e madhe ndaj Allahut të gjenë. A ne sot urinojmë gjak, a dini pse?
tu pi shumë Coca-Cola, pi thartitave, për ushqimit, ai për devotshmërisë të madhe ndaj Allahut azza xhel ka urinu gjak. 30.000 hadithe më mësua me praktiku nuk është lehtë. Mirë, po kjo ka qenë shpresë, ambicie e madhe. Nuk është një pyetje, domethënë unë jam alim. Harroj alimin. Banu musliman, i devotshëm për Allah, e shpreson xhenetin e Allahut azza xhel. Kjo është synimi. Që edhe për atyre kanë pas dituri, mirë po Allahu nuk i ka ngrit. Ne e cekëm ligjëratën e kaluar, apo kur ka qenë pyetje Ibn Mubareki. Janë çudit pse shokët edhe pse Allahu e ka ngrit atë shumë Ibn Mubarekin. Edhe cekëm rastin se kur kanë qenë ulur apo rrugtim, thot ashfikën, thot paprit mos ashfik feneri. Thot e merr Ibn Mubareki, thot feneri, thot edhe del jashtë. Edhe thot kur del thot jashtë, thot marrë thot ta rregulloj kur kthehet. Thot kur e pash thot fytyrën e tij, thot lotët ishin pas rrjedh mjekra, ishte pas lag. Prej kujt? Thot nga friga e madhe për shkak se kur ka dalë jashtë e ka pa errësirët, ja ka rikujtu kiametin, ditën e ahiretin, urën e siratit. Për këtë arsye ka qajt. Thot kjo që ka thot kodi, faktori kryesor sepse Allah e pas ka ngrit Ibn Mubarekin aq lart. Ktu është problemi. Do thot se ne kemi problem diku tjetër. Për këtë arsye ambicia jote duhet të qenë maksimum, jo me mbet domethënë aty. Po ashtu domethënë thënjet e selefit për sa i përket nxitjes zbatimit atë diturit të cilën ti e merr. Ne dimi dhe se dituria është pema, kurse fryti i saj është puna. Nuk ka dietar, ose nuk llogaritet dietar ai njeriu i cili nuk vepron me veprën e vet. Po ashtu dituria cekët se është prindi, kurse vepra është fëmia i vet. Pra shkojnë njëra me qetrën. Asesi, nëse mbetet vetëm se vetë do të mbetet ashtu. Ne dimi gjithë se ditën e kiametit zjarr me xhenemi do të dhëtet me kënd. Me atë njeriu i cili ka ditë Kur'anin, apo? E ka ditë Kur'anin mirë, po nuk ka vepruar me të. Nuk ka vepruar, ai ka pretenduar ndoshta është hafız. Emën bemën ku di un kush. Mirë po është problem. Ja prezanton Allahu xhel begatin. I thotë ai një, thotë e njoh Zot. Thotë çka ki bë thot me ta. Thotë Zoti nuk kam punuar për ty, thotë ke dab, rënacak. Pse? Për arsye se ti ke punu që njerëzit thonë ti hafız. Ke punu domethënë me thonë njerëzit jetë dietar. Ai tjetri i cili ka dhënë në mosh. E një begatin e vet. Ja prezanton Allahu xhel thotë e njoh e di, thotë çka ki bë me ta, e kam shënzu, thotë rrugën tonë dhe kam ndërtuar xhamia, kam bërë vepra të mira. Thotë ke dab rënacak. Për arsye se thotë ti kanë thonë ke dhon me thonë njerëzit bujar, ai tjetri ka dorë ka luftuar rrugën e Allahut. Ja prezanton begatin, thotë e njoh Zot, çka ki bë me ta? Thotë kam luftuar për ty, thotë ke dab rënacak. Sepse ke luftu për diçka tjetër, ke luftu për emër, ke luftu për bust, ke luftu për post, nuk ke luftu për Allahun azza wa jall. Edhe pastaj merret domethënë zvarr, ku të rriqet zjarmi në xhenimit Allahu xhel. Do thotë se besimtari kur e di këtë kënd di që të punon, të vepron apo me atë të cilën e di. Për këtë arsye, besimtari duhet që ta kuptojë një realitet, se vepra duhet që auditoria duhet që nxirret vepra. Thot Ebu Derda, thot ajo më shumë ti shkon frigon. Thot është se ja kam frikë se fillimisht do të më pyesë, thot Allahu xhel, për atë që e kam mësuar, çka kam bërë, çka kam vepruar me të. Çka kam vepruar thot me të. Thot frika ime më e madhe është kjo. Thot atë që e kam mësuar, thot çka kam vepruar thot me të. Shkon te një njeri, thot një prej sahabëve, shkon tek Aisha radhiyallahu anha, morë mësim, edhe e pyeste vazhdimisht. Pyetje, i thot Aisha, i thot mirë, thot, a je duke vepruar thot këtë gjë, thot ti apo më vetë thot mua. Thot jo. I thot o birjem, thot mos i shto argumentet kundër te dhe kundër meje. Mos i shto argumentet. Shkonin mësonin tek hoxha, i mësonte 3 mesele. Nëse me kur vjen i thotë hoxha, a e ke mësuar? A e ke nxjerrë vepër? Jo. I thon to birim, mos i shto argumentet kundër neve. Merre një, po merre mësoje, praktikoje. Edhe me atë zbatoj apo me atë e arrin domethënë kënaqësinë në shpirt kur e zbaton. Imam Mahmeti shkoi një djalë i ri i cili kërkonte hadith. Edhe e pa Imam Mahmeti se ai nuk ngriheshte natën që të falet. Edhe tha mirë tha për atë i cili kërkon diturinë edhe nuk ngritet natën që të falet. Mirë për atë i cili kërkon dituri edhe nuk ngritet që të falet natën. Mirë për atë i cili e kërkon xhenetin edhe nuk ngritet që të falet natën. Apo mirë për neve, më mirë themi. Të cilët pretendojmë xhenetin e Allahut se e dojmë, mirë po për namaz natë asnjëherë nuk na bie në mend. Thot Hasan al-Basri, ai njeri tha i cili kërkonte dituri, tha shiheshte tha dituria e tij në trupin e tij, moralin e tij, sjelljen e tij. Shiheshte, dalloheshte më një herë. Ky njeri është dietar. Sepse ka mundësi me pas shumë dituri, mirë po ajo mos me don vepra. Thot pejgamberi Allahu xhel. Thot se shembulli i dietarit i cili mëson njerëzit.
mirë po nuk e këshillon veten e tij. Thotë është sikur se shembulli i fenerit i cili i ban dritë qerve, mirë po e djeg veten e tij. Shembull praktik. Do thotë ai i cili e mëson qetrin, nuk e këshillon veten. Është sikur se feneri i cili i ban dritë qetrit, mirë po e djeg veten e tij. Për këtë arsye kur Allah subhanahu i don dokujt robit, i don hajrin, i hap dyert e diturisë dhe veprës dhe e largon nga polemikën, nga debatet. Kur Allah subhanahu ja mbyll dyert ndokujt hajrit, i atëherë ja hap dyert e polemika dhe debateve dhe ja mbyll dyert e diturisë. Por dije se kur të janë hap dyert e polemika dhe debateve, dije se Allah subhanahu nuk ta do hajrin o musliman. Për këtë arsye më shumë praktikon se sa fol, debaton më shumë. Për arsye se ajo do të mbete edhe do të ketë peshë edhe vlerë tek ti. Për këtë arsye e përfundojmë me këtë se e jona mbetet që ne atë cilën e mësojmë ta zbatojmë. Fillimisht ta dojmë Allahun, ta dojmë xhenetin e tij, ta synojmë atë, ambicet e tona të janë ato. Pastaj të marrë me dituri atë cilën e mësojmë ta zbatojmë në veprat, pavarësisht se sa është, pak apo shumë, nuk është pyetje. Qëllimi është atë çka e di, atë merre edhe zbatoj. E lut Allahun azza wa jall që të na bën prej atyre të cilët e dojnë xhairin, edhe lut Allahun azza wa jall që të na bën prej atyre të cilët e zbatojnë atë të cilën e mësojnë. E lut Allahun azza wa jall që diturinë të na shton diturinë e xhairit, na mbron nga dituria e sherrit, edhe lut Allahun azza wa jall që të na mundson që atë të cilën ne e mësojmë ta zbatojmë edhe që të kënaqur Allahu azza wa jall me ne. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Day, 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 day.